Sheshi Izraeles u mbush me buzëqeshje dhe energjinë e tjetra fëmijëve, të cilët u bën pjesë e fesës përmbyllëse të kampit veror i buzëqeshjes verës. Pas një vere të mbushur me aktivitete, lojra dhe eksperiencë të bukura, fëmijët festuan së bashku në një atmosferë plot ngjyra, argëtim dhe kreativitet. Aktiviteti solli lojra, performanca dhe këngë krijuese, duke i dhënë gjallëri një prej hapësira publike me frekuentuar të qytetit. 30 ditë të mbushura me aktivitet, gëzime të qeshura, aktivitete por dhe kujtime pafund për fëmijët. Sot i vjen fundi kampit veror i buzëqeshjes verës, me një festë të gjithë të madhe me të gjithë grupet, me 5 grupe të mëdha të qytetit, të cilët grumbulluan gjithsej rreth 300 fëmijë që morën pjesë në kampin i buzëqeshjes verës, të shpërndarë në 5 pika të qytetit, në 5 qendrat e tona komunitare, si dhe në njësinë administrative rrethina. Ishte një verë e paharrueshme, e mbushur me aktivitete që Bashkia Shkodër gjithmonë vën fëmijët të parët. Gjithmonë jemi këtu për t'i dhënë atyre buzëqeshje, por dhe kujtime pafund gjatë sezonit veror. Ky kamp organizuar nga Bashkia Shkodër me synimin për të ofruar fëmijëve një verë aktive, edukative dhe argëtuese në një mjedis të sigurt dhe gjithëpërfshirës.